Mirë se erdhët të dashur binjakë në Letra të Rrëfejnë, unë jam Diana, do bëjmë një mesazh për ju. E, gocat dhe je në rrugën e duhur. Çfarëdo që je duke munduar për të arritur të dashur të dashur binjakë, je në rrugën e duhur. Thotë, instinkti yt po të udhëheq saktë dhe nuk je vetëm në këtë proces. Mund të kesh partnerin, mund të kesh familjarët, mund të kesh kolegët, thjesht mund të kesh dikë që është duke të ndihmuar apo është bashkë në këtë rrugëtim. Mos u shpërnda binjak në shumë drejtime njëherësh. Aty ku, aty ku je nisur aty vazhdoje, pastaj një gjë në një moment. Mos dysho vazhdimisht në vendimet që tashmë i ke marrë. Ngaqë thashë çfarëdo që keni vendosur jeni në rrugën e duhur. Zgjedh pra një drejtim dhe ec me besim. Mbështetja që të duhet është pranë teje apo është aty afër teje. Kur e dëgjon veten, binjak, rruga bëhet më e qartë. Pra, intuita apo e, zëri yt i mbrendshëm, quani si ta doni, është duke të drejtuar drejt apo në rrugën e duhur për të arritur atë çfarëdo lloj gjëje qoftë ajo.